për të furnizuar më tepër se 30,000 njësi të banimit të, jemi bërë gati dhe mund të konfirmoj që me datën 15 tetor, nëse nuk ka nevojë më herët për shkak të ndryshimit potencial të temperaturave, ne do të fillojmë me sezonin ngrohës dhe shpresojmë që gjithçka do të shkoj mirë. Jemi diku në 3 milion metra katror në Prishtinë, në sektorin afarës dhe në sektorin banesor, duke patë mundësi dhe aftësi për të furnizuar më tepër se 30,000 njësi të banimit. Gjatë kësaj periudhe ne jemi koncentruar që në objekte të rëndësisë së veçantë, siç janë shkollat, siç janë qendrat e mjekësisë familjare, siç janë qerdhet, të bëjmë intervenime dhe ndërhyrjet kudo që ka mundësi. Ndërmarrjet sikur puna e ngrohtorës që varet prej faturave dhe ofron shërbim, asnjëherë nuk është e kënaqshme me paratë dhe tyra të cilat i mbledh. Po duhet të jem korrekt, jemi të kënaqshëm me pjesën e inkasimit të cilën e kemi, ndon dikon mbrin mbi 90%.